Bruxelles është prerë zhgënjur me Kosovën e Serbinë për zbatim të limituar të marrëveshjes së Ohrit. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrelli tha se presioni ndërkombëtar ndaj të dyja vendeve do të rritet. Mua më vjen shumë keq që kjo marrëveshje që ishte fort e zorshme për tu arritur nuk është zbatuar. Ne do vazhdojmë të bëjmë presion te të dyja palët në mënyrë që të ecet përpara. Tha se zbatimi i marrëveshjes ishte i limituar. Time flies. Koha fluturon dhe tashmë u mbush një vit nga kur ne arritëm një ujdim mes Kosovës dhe Serbisë në mënyrë që të ecim drejt normalizimit. Fatkeqësisht përkundër mbështetjes së vazhdueshme të BE-s dhe bashkësisë ndërkombëtare, Serbia dhe Kosova kanë arritur përparim shumë të limituar. Marrëveshja prej 11 nenësh, ndër të tjera, parashet edhe një nivel të vetmenaxhimit për komunitetin serb në Kosovë dhe njohje të ndërsjellë të simboleve shtetërore, ndërsa kërkon nga Prishtina dhe Beogradi që të zbatojnë po ashtu të gjitha marrëveshjet e mëhershme të arritura gjatë dialogut.